Pak muaj pas së zgjedhjeve të 2017-s në përfundim të të cilave doli në opozit, Lëvizja Socialiste për Integrimi u bashkua Partis Demokratike dhe forcave të tjera të djatha për t'i dhën jetë frontit të bashkuar opozitar me shënim rëzimin e qeverisë e kërëministit e tirama. Sot pas 4 vitësh, dy forcat kërësore të opozitës firmosën një marveshje për objektivat e përbashkët në dretimin e vendit në rast në të në zgjedhjet e 25 prillit për kreun demokrat Luzim Basha marveshja e sot me shënon hapin e partë një uthimi të përbashkët për të ndryshuar Shqipërinë si që shpreja i. Koalicioni unë, Partia Demokratike dhe Alianca për ndryshim dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ka bashkuar të gjitha forcat për të garantuar që 25 prili të jetë dita e ndryshimit. Nga nësaj kretarja LSEIS Monika Kremadhi, ndërsa foli për një dit historike për të dyja partit, theksoi se ato do të angazhohen të punojnë së bashku pavarësisht dallimeve. Ne si LSI dhe PD do të vijojmë të jemi dy entitete me identitetin e tyre. Do të vijojmë që në kohëra mund të kemi dhe kundërshtime për politika të caktuara, por zotohemi se do të gjejmë gjuhën e përbashkët të bashkëpunimit dhe të punojmë fort me njëri tjetrin duke vendosur gjithmonë përpara interesin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Në zgjedhjet e 25 prilit, demokratët do të paraqiten me një listë të përbashkët kandidatësh me 12 partitë të tjera të vogla aleate, ndërsa LSI-ja do të garojë e vetme me një listë të saj. Sipas tekstit të marrëveshjes, një zgjedhje e tillë është bërë për të realizuar një përfaqësim të plotë dhe sa më gjithë përfshirës politiko-elektoral dhe kurorëzimin e fitores opozitës në zgjedhjet e 25 prilit, saktësohet në tekstin e dokumentit të dyja forcat angazhojnë gjithashtu të respektojnë shtylla themelore programore të të dy partive respektive në qeverisin e arshme, ndërsa shpjegojnë se përfajsimi në të gjithë nivellet e qeverisis e arshme do të realizohet proporcionalisht në bi bazën e rezultatit zjedhorë. Ndërsa të gjitha forcat politike dhe koalicionet janë registruar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të hënën e arshme s'ka dorë fati për regjistrimin e kandidatëve kreju KQZ, i dirancit i bashqë i bërë iso thirje për dorëzimin brënda afateve dhe jo në momentin e fundit të dokumentacionit të kandidimit, dërsa disa ditë më parë, a i ishte bashkuar thirjeve të përfajsuet dhe të komunitetin tërkomtarë që në lista të përzidhjen kandidatura me integritet. Për Përzojnë Amerikës, Armand Mero, Tiran.